بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسوله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، e falenderojmë Allahun fuqiplot, ai është i vetmi i cili është meritor për falenderimet, lavdatat dhe adhurimet tona, të cilat atij ja drejtojmë. Salavat dhe selame pa rreshtur i dërgojmë më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Allahun fuqiplot që ky takimi joni, i dijes, ky mejlis, i dhikrit, tjetë për i punëve tonat mira, insha Allah, të cilat do të në bëjnë dobi nesër në takimin ton me Allahun fuqiplot. Jemi me pjesën e nond të meditimeve tona që po i bëjmë surës Kef, kapitullin Kef. Kjo sure e madhe që pejgamberi a.s. ka kërku prej neve që ne spaku njëherë njëm të lexojmë në ditën e gjuma. Dhe jo edini prej haditheve të pejgamberit a.s. Rasulin sallallahu a.s. ka thënë, a i cili e lezën surën Kef ditën e gjuma, Allahu dhul gjelal do t'ja ndriqoj tër javën në ati njeriu derin ditën gjumati, dhe më thonë deri në gjuman e ardhshme, Allahu do t'ja ndryqoj tër javën. Një hadith tjetër, 10 dit. Një hadith tjetër, Allahu do t'ja ndryqoj ati distancën, pri vendit ku ai jetën dhe e ka lexu, deri ku? Deri në Mekë. Deri në Qabe, Allahu do të bëj që surja Kef të ndryqon nga nuri i saj. Pastaj, ju e dini në takimet tona të para, ulemaja djetartë islam kanë thonë se kapitina apo surja Kef përmban në vete ato mësimet kryesore që besimtarin dhe muslimanin e vërtet e mbrojnë nga kohët e fështira, nga kohët të cilat karakterizohen me trazira, me fitne, me sprove, sprova. Mu ashtu sikur se kanë shpëtu ata tre djelmoshat që janë strehu dhe kanë gjetur shpëtimin në shpel dhe ju e dini zatën, kjo sure e ka marrë dhe emrin surja e shpelës për shkak se Allahu Gjellu Ala ka bo këtë shpel me qenë vend strehim, me qenë shpëtim për këta tre djelmoshat që kanë ikur në mbrojtje të besimit të tëre, kanë ikur në mbrojtje të akides, itikadit të tyre,
në mbrojtje të besimit të tyre në Zotin një gjellë gjelaluhu, duke ikur dhe duke kërku shpëtim prej ati mbreti zullumqar i cili i ka impunu njerëzve, i ka detyru me e pranu ato si Zot Waliyadhu Billah. Pastaj kemi përmendur edhe shumë mësime në nën takimet tona, në fakt 8 takimet e kaluara, kjo është takimi jon i 9. Ju e dini edhe arsyn se pse Allahu Dhul Gjelalja ka zbrit këtë sure pejgamberit a.s. Kur kanë ardhë, kur një grupi njerëzve prej Paris Mekës kanë shku të jahudit, edhe i kanë thonë jahudive, a na imësoni disa pytje me pytë Muhammedin a.s. për me edit ne, a është ai pejgamberi vërtet apo jo? Dhe jahudit ja u kanë mësu Paris të Mekës, sa pytje? 3 pytje. Në mesin e 3 pytjeve, i kanë thonë kime e pytje dhe për ata djelmoshat që janë strehu në shpel. Dhe Allahu Dhul Gjelal ja ka zbrit këtë sure si përgjigje Muhammedit a.s. për balë pytjeve që i kanë bo jahudit, që i kanë mësu jahudit Parin e Mekës, e ata kanë ndasht me sfidu Muhammedin a.s. dhe në të njëjtën kohë me e kuptu vërtetësin e profetësis Muhammedit a.s. A ka qenë profeti vërtet? A ka qenë pejgamberi vërtet? Apo vetëm është shtihu? Allahu Dhul Gjelal, ne tash jemi me ajetin e 8, ajetin e 9, ajetin e 10, ku vetëm kemi fillu me hynë temë, në temën që ka të bëjë me këtë ngjarjen dhe historinë e këtyre tre djelmoshave tri. Allahu Dhul Gjelal thot: "Am hasibtum an ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina kanu min ayatina ajaba." Çka po mendoni, a thua vall, çka mendoni, apo si i llogaritni ju ata djelmoshat që ishin strehu në shpel, edhe në rëkim? Kemi me spjegu qka për qëllim fjala rëkim. A nuk ishin, a nuk ishte strehimi i këtyne djelmoshave në shpel një prej argumenteve të quditshme të Zotit Gjellëshanuhu? Idh ewel fitjetu i lel kehfi, kur ata djelmoshat u futën në shpel për të strehu dhe gjetën shpetimin, dhe Allahu Dhul Gjelal i bëri veshët e tyre të shurdhër, si më konë të shurdhër, dhe ronë gjumë, adede sinin, kanë flajt shumë vite. Sa vite kanë flajt këta? 309. Jo, 309. Jo. 309. Jo. 307. Kush e din sigurt le të flet? Ata kanë thjet 300 plus 9 vite. Jo 309. Jo 309. Allahu Dhul Gjelal nuk ka thonë kështu. Merreni një mësim. Kur kemi të bëjmë me Kur'anin edhe nuk e din saksisht të vërtetën, o haram me folë. Se edhe nësë ja qëllon ki gjina. Baja mend këtë regull. Ka një regull në fejnë tonë. Kur është fjallat të Kurani, a jetin fjallin Allahot nuk mundesh me e thonë me hamendje. Edhe nuk mundesh me e thonë gjysën fjallat e Allahot, gjysën fjallat e tua. A keni pa që shtojnë shumë njerës jo një njërën? Ka thonë Zotin Kurani, i qesim pe i vetit ato a jetet e Allahot. Allahot në rujtë. Mirë, po jo bëjën e një pytje, po jepi një shembul nga jetë e përditëshme. A ofendohet një njëri me anë gjitë një fjallë që se ka thonë? Që e mërmendja? Ofendohet, a? Me bo më konë ofendimi i madhë, qka mundet me ndodhë? Mundet edhe me të padit në gjyqë. Apo? Mirë, kjo për konë vlenë, vlenë për dignitetin e njëriut. Ku mbetet madhënia Allahu Dhul Gjelal? Dhe më thonë, ulemaja kanë thonë, nëse nuk e din ajetin original, nuk gjithën me thonë, o haram. Edhe nëse ja qëllon, apet ke gjuna. Hadithet a bon, a du të mi thonë, original tekstualisht a bon edhe me kuptim. Ja, hadithet bon mi thonë me kuptim.
Se hadithet nuk jonë fjalë e Zotit Gjeleshanu, në kuptimin se edhe fjalë që i ka dhënë pejgamberi jonë inspirim prej Allahut. Po na me hadithe a falemi në namaz? A lexojmë hadithin në namaz? Jo. Na lexojmë fjalët e Kur'anit. Allahu në Kur'an për djelmoshat që janë strehun shpel, thot kanë qëndru 300 plus 9 vite. Dikush mundet me thonë, po nisaj prehojës, 309 dhe 300 plus 9 nisaj. Kë neve në duket. Ulemaja në kanë spjegu dalimin dhe shkakun pse ka thonë Allah 300 plus 9 e nuk ka thonë 309. Kur ka tërgu Allahu fuqiplot që djelmoshat e shpelës kanë qëndru të fjetur në shpel 300 plus 9 vite, ulemaja kanë thonë, Kurani ka japë përgjigje për dy mundësi të logaritjes së kohës. Një pjesë e njerëzve në botë e logaritin kohën si pas logaritjes së kohës duke u bazu në djel, e këtë quhet kalendari Gregorian, ndërsa një pjesë tjetër e botës e logaritin kohën duke u bazu në levizjet e kujna? Të hanës. E këtë quhet kalendari lunar. Cili vit është më i gjatë e cili është më i shkurt? A kalendari si pas logaritjes kohës me djela me hanë? Jeni tim zhgënju, jeni këtu ka do matronë, ta sa kanë ngri gjimnozin, i kanë informatat e freskta. Ndëgjoni, ulemaja kanë thonë, Allah dhul gjelal ka thonë 300 plus 9 vite, ata që e logaritin kohën si pas logaritjes edhe levizjet të djelit, e kanë informatën. Po edhe ata që bazohen në hënë për të dyja grupet ka informata. Kjo është mrekullia e Kuranit. Por mësë më thonë një grup, që e kena nëzën në gusht këtë grupin tjetër? Ha? Ma i gjatë është logaritja si pas honës se sa si pas djelit për ata që se kanë ditë. 309 vite është nëse bazohen në levizjet e hanës. 300 vite është nëse bazohen në levizjet e djelit. Kjo është përgjigja e Kuranit. Do në thëmë, këta djelmosha kanë ikë dhe janë strehu dhe janë fut në shpel për me erujt besimin e tyre. Dhe Allahu Dhul Gjelal në tregon se min ajatina ajaba, ngjarja dhe ndodhia e këtyre djelmoshave që kanë fjet krejt këtë kod gjatë në gjumë, është prej argumenteve shumë të mahnitshme nga Allahu Dhul Gjelal. Rëkim, thamë, ila al-kahfi wa al-raqimi, rëkim ulemaja kanë thonë, kanë jap disa spjegime. Disa kanë thonë aty afër ka qenë një lumë, afër shpelës, ka qenë një lumë që e ka pas emnin rëkim. Disa tjetër kanë thonë, afër shpelës ka qenë në gjitur, si me thonë, një shkrim që ka të regu për shpelën. A dinë si kur fjala vjen të një shpelë ose të një malë ose të një rrugë, që jonë të ngjitura shenjat identifikuese dhe që neve na tregojnë çu shquhet ky vend, sa kilometra është larg e kështu me radhë. Nuk është kjo më rëndësi për ne, më rëndësi është se ata Allahu dhul xhelal i ka bën me fjet kret këtë kod gjatë. Tash dikush që ka dëgjuar për herë të parë për këtë ngjarje mundet më thon, hoj bre, ja nisa unë me imagjinu me mendjen teme, çysh ka mundsi njëri 309 vite me flajt në gjumë. Sigurisht se kur ti fillon me mendjen tënde me e logjiku dhe kërkon që mendja me jep arsytime kësaj pytjeje, mendja asnjëherë nuk mundet me e gjithë përgjigjen. Spajtohet mendja, s'mundesh. Ka mundësi një njeri me flejtë 309 vite? Me mendjen tënde, ka mundësi? S'ka mundësi. Qysh me e bo pajtimin, qysh mu qëtësu për balë kësaj informate që po nëjëpë Kurani? Qëtësia jonë për balë kësaj informate që nëjëpë Kurani është e thjeshtë. Kjo duhet më u besu me zemër dhe me iman, jo me anën racionale. Jo pse anën racionale nuk ka vlerë, jo. Sigurisht se anën racionale, logika, arsyja, mendimi, kretë këto janë dëvlevshme. Mirë po këto mbeten nërsirë nëse privohen prej dritës Kur'anit. Në momentin kur drita e Kur'anit e ndriçon
anën racionale, logjikën, arsynë, mendjen e njeriut, atëherë ajo mendje bëhet e kompletume dhe e shëndosh. Dhe ti e ke atëherë përgjigjen shumë të thjeshtë. A ka Allahu fuqi me mandhinë e ti me bo që 3 djemë me fletë 300 vjetë? Me bo me thonë jo, del pe i fejë, si e qafirë. Me bo me thonë jo. A s'ka Allah i fuqi me mandhinë e ti me bo një robi ti me fletë 3000 vjetë? A ka Allah fuqi me mandhinë e ti? Po qysh s'ka bre. Allah ka bo sende matë mëlaja, edhe shumë ma interesantë se kjo. Nuk o kësë endi ma interesant që ka mujtë me ndodhë. Ani pse Allah o për e qunë si një njarjet që ditëshme min ajatina ajeba. Pri argumenteve që dëshmojnë dhe faktojnë madhrinë Allahot, argumenteve të që ditëshme, mahnitëshme, 309 vite me fjetë dikush në gjumë, është e që ditëshme. Mirë po, Allah o ka bo dhe se endi ma që ditëshme. Krijimi i tokës dhe i qelit, a nuk është i që ditëshme? Cili arkitekt, cili inxhinier i ndërtimtaris, cila kompani mundet me ndërtu një tavan me si përfaqe 10 milion metra katror pa shtylla? Oj, hoqë ti e qove gatë 10 milion metra katror. Gjus milioni katror, me gjus milioni metra katror së mundet me ndërtu. Që këtë qieli që ne e shohim e që Kurani e quan së me u dunja qieli i kësaj bote, Allahu e din sa milion metra katror është, se që këtë qelë si në Pej, si në Bruxelles, si në Meke, si në Amsterdam, si ku e di une, njëti qelë është. A ka shtylla? Që është përin këtë qelë? Kush për e manë këtë qelë? A nuk o këtë që di? Po ne vadim se nuk na do këtë që ditëshme. Se prej kur ke linë dë një dhe ke fillu me përcuptu botën që të rëthën, tje jemë su me e patë, zdo këtë interesante. Zdo këtë interesant. Që ashtu është i njëri u. A kjo është ma interesant. Që kjo është shumë ma interesant se sa me fjetë 309 vitë në gjumë. Edhe kjo e interesant, po kjo shumë ma interesant është. Qysh besohet kjo? Qysh qëtësohet në dërgjegja dhe mendja jonë? Me iman. Me iman. Mirë vëzër. Po kalim të këni qështë tjetër të kjo ajeti. Që po në të rëgën Allah u Gjelal, që këta djemët kanë ikë dhe janë strehun shpel në mbrojtje të qkafit. Për çka kanë ikë ata? Me mbrojt besimin. Mirë, ulemaja kanë thonë, njeriu në jetën e kësaj bote sprovohet me sprovat të ndryshme. Ndo njëre sprovohet në familjen e ti, me evlad, me grun, nuk i del gruja mirë, si dalin evlad të mirë, fëmija i bin të lashe, e sprovat të ndryshme. Ndo njëre Allah u Gjelal robin e sprovon në pasuri. Dhe ju e dini, pejgamberi a.s. në kam su me lutë Allah dhul gjelal që Allah më në mbrojt prej varfris, se varfrija është shumë afer kujna. Kufrit, je kadu l-fakuru enje kune kufra, shumë afer o varfrija me qyfrin, me muhimin. Varfrija mundet njerion me detyru me bo kufr, me muhu Allahun. Varfrija mundet me qunë gjehnem. Allahu na rujtë, ja Rabbi. Ndo një ere sprova vjen në dije. Jo ndo njërës Allah ju ka dhuru dije. Bohën me ndje mëdhaj. Mburën, lasdrohën, krenohën, abuzojnë dhe keq përdorin dijen e tyne. Dije atyre nuk është dhe dhënë shërbim të të vërtetës dhe rrugës e drejtë në Allahun të barëka o të ala. Dikon tjetër Allahu e sprovan me pushtetë. Dikuj Allahu ja jep pushtetin e ai e keqpërdor dhe abuzon me pushtetin. Sprovat të tjera, krejt që të sprovat që ai përmenda, jon të përmend me në surën Kef. Po kush din me më thonë për juve, ama ai që e din përgjegjen e sakt, mos me humbë ko, ai që se din mos të fletë. Cila është sprova më e ronda, edhe me fështira në botë që mundet me e prek njeri unë? Ne i përmendem disa, po cila është me e fështira? Jo, jo. Sprova dhe gjallit është e fështirë, po ka diqka ma të fështirë si kjo. Allah o të shpërblet. Sprova me madhe, qka mundet njeri unë mu provun këtë botë me hup dinin, me hup imanin, me hup fenë, mu po qafirë, kjo sprova me madhe. Ka te gruja, nëse ke ymer, nëse ke fatë, e me grun tjetër. Smartohesh së problema pëtën. Bën sabër, smartohesh. Dë vjen smundja kanceri, bën sabër për Allah, në fitën gjennetin.
Djegët shpia, bën sabër. Tumbin e vlad, bën sabër. Kë di unë, krejt. Po me bo me hup imonin. Me bo me hup fen, qka bën ti? A dini njeri u i cili e hum fen këtë dunja, qka gjenë botën tjetër? A i le që ka hup dunjan, po e ka hup edhe kënë? E hup edhe ahiretin. Për ato sprova me ronda dhe me madhi është sprova në fejo vlazën. Këta djemët nuk jon ik me rujt i ma, nuk jon rrit, nuk jon ik me rujt pasunin. As me rujt famën, as fakultetin diplomat mës me u marrë dikush, as familjen, po qka jon ik me rujt? Qka me rujt? Imanin, besimin e tyre, fjallin la ilaha illallah dhe besin që ja kanë jep, Allahu të barë këva tala. Vlëzër, për fat të keq, në kohën tonë, ne jetojmë në këtë kohë kaq të trazuar, kohë e cila ka shumë trazira dhe sprova dhe fitne, a pak njerëz kujdesen me rujt fejnë të ne. Allahu na rujt, ja Rabbi. Allahu na forcoft. A nuk i ka thonë pejgamberi a.s. Abdullah ibn Abbasit njallit angjesti, ja gulam, ihfadhillah e ihfadhk. O djalosh, ruje Allahun, Allahu të runë ty. Ruje Allahun, që kuptim? Ruje besimin tëndë. Ruje imanin. Ruje namazin. Ruje Kur'anin. Allahu të runë ty. Nuk e ke rujt imanin. Problem është. A nuk ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vjen një kohë ku aqë shumë ka të razira, ke kita i lejli lë mudhlima, të të pejgamberi, qaqë shumë ka të razira, sprova, halakama, mjegla, thëtë si kurse të razira të jonë aqë të dendura, ke kita i lejli lë mudhlima, pejgamberi e bën një përshkrim artistik, thëtë si kurse kur bjin ato copat e ersires të thellë të natës. Që tash e ka nisë me ra ersira. Mirë po, sa po ka përëndu djeli para pak minutave? E kemi edhe ndryqimin. Para me ndo ka gjysma e natës me shku dikun mal. A ke pa vesh kur të vjen, kur të vjen copa të ersires, edhe vesh kur të vjen dhe dokës, mu si botonë në diqka. Qashtu edhe ma të rezikshme jonë sprovat edhe të razirat në një kohë, thët pejgamberi a.s. Para ditës kiameti të vjen shumë të razira, qohët mu'mini, besimtarin, saba, mu'min, kur vjen akshomi e ka hupi imanin u bo qafir vëllia dhe dhulla. E nxen akshomi besimtar, kur gdhin sabahin me nxez u qu qafir vëllia dhe dhulla. E ka shit fejnë e ti, e ka shit imanin. Allahu na rujt, ja Rabbi. Kjo është vrejtje dhe alarm për të gjithë ne, e në veçanti për hoxhallaret, për thirsat e fes, për ulemat, që kanë marë për mbi supët e tyre me spjegu dhe me tregu këtë din dhe mi amësu njerëzve këtë fe, vaj hali për ta nese ata sprovohen në aspektin e fes dhe e lajthitin dhe e devijojnë fen me spjegimet e tyre devijante, duke u largu nga spjegimi i drejti Muhammedit a.s. A kjo është kohë shumë shumë e rrezikshme. Në të të vëzër, e morëm vesh se sprova më e ronda në këtë botë qenë ka nëse njeri u sprovohet në besim, në iman. Allahu Dhul Gjelal për nga të regon se këta djelmosha kanë hynë shpel edhe jënë strehu në ruajtje të besimit të tyre dhe të imanit. Mirë, dikush mundet me bo një pyetje shumë të arsyshme, hoqë, ku gjindet që ke shpel, a dijet kush që ke shpel a ku kanë hi këta djemët? Kjo, si pas mendimit më të vërtet dhe shumicës e djetarëve islam, kjo shpel nuk dijet ku është. Ani pse ka muhabete, do thojnë është në Turqi, do thojnë është në Tunis, do thojnë është në Palestin, mirë po e vërteta është se kjo shpel, në të cilën shpel janë strehu, këta djelmosha nuk dijet eksakt ku është. Edhe këtu është urtësia Allahot. Elhamdulillah që s'dijet. Edhe nuk është më rëndësi me ditë bre ku është ajo shpel, çka ka më rëndësi jam. Sikur do njerëz bëhen kohër. Neve, a na ka thon Allahu në Kur'an surën Bakara na ka treguar se nana jon Hava edhe Ademi kanë hunger prej çkafit, prej një pemë dhe u ndal prej xhenetit. Do njerëz bëhen kohër a thufar pemë o kon ajo. A kon me fara, a kon pa fara. A kon e vogël, a kon pyetje
jo pytje që i bëjnë njerëzit jo serioz. Edhe ty nëse të interesan cila shpelë o konë, kjo është pytje jo serioze. Edhe nëse e din shpelën, që ka po të vinë shpela? Është urtësia Allahut që nuk di cila është shpela. E dini pse? Se më pas ditë cila është shpela, kishin shku njerëzit aty. Kishin flejt, kishin lonë këmisha, kush s'ka fmi me bo fmi, kush s'ka fat me lyp fatin, si, do më thonë i shkon një derë ose një rrugë e një orë pri rrugëve që njerëzit shprehin idhujtarin edhe i bojnë shirkë Allahut të barëk vë talë. Për ato, Omeri radiallahu anhu me akiden e Muhammed a.s. Omeri radiallahu anhu me akiden e Muhammedit a.s. Masi u boj pari muslimanve, një historin islame ju e dini, është një pem, që ajo pem është njërë në historin islame, si kur pema që kanë shku dhe jënë zëtu dhe e kanë ja besën sahabet me pejgamberin a.s. për Othmanin. Omeri kur ardhë khalife ka thonë prejeni atë pem. Se ka njës njërëzit me shkua aty mocil ka pak. Me lon nezra ka pak. Kjo është akidja e Omerit radiallahu anhu. Me pasjetu Omerin kohën tonë, dikush kësh me i thonë, kjo a, ku ka kohën vehabi. Jo, jo, kjo kohën në akidin e Muhammed a.s. Se feja jonë në mësën. Ato vendet që kanë dëbajnë me pejgamber të Allahut, a dihen vorët e pejgamberve të Allahut për pos vori Muhammedit a.s. A dihen ku janë? Zdihen. Po dhe vori Resulullah që është në Medine, mos mukon shteti dhe policia aty, sa një ignoranti vjenë dhe sa gjahili, lipin me i boj badet aty vorit pejgamberit a.s. Sa njerëz neve në thojnë, apo i merë qëto nezra me i qunë vorët në tyrbet pejgamberit. Po s'ka tyrbe, jo bre ka, po t'i s'podën. Mora unë e kom su atje 4 vjetë e gjysë, që atje kom kry fakultetin. Jo, jo, ju t'jem të rinjë një dalë kunder tyrbeve. Ashtë, ashtë tyrbe atje, më kanë thonë mu. Ha? Do në thonë, islami jonë kryon preventiva. Islami jonë, akidja Muhammedit a.s. e cila buron nga Kurani, është akide e atil, është bindje e atil, që do në me i qërënjosë, krejt rrugët edhe adresat e mundshme që njerëzit munden me shpreh idhujtarin dhe shirkun. E dini qëfar vendimi është duke u studiu në Mekë, në drejtorinë e dy haremeve, Qabës edhe Xhamisë Pejgamberit, janë duke e studiu për me marë shumë shpejt një vendim që haxhilert mos me pas të drejt me shku me e vizitu shpellën Hira. Shpella Hira është një shpellë në Mekë, në të cilën shpellja ka zbrit shpalljen për herë të parë u kon pejgamberi në shpellë, kur i ka ardhur Xhibrili dhe i ka zbrit ajeti Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Pse? Se njerëzit kam njerëz plesh ty shkuat në shpellë, ju nrrëzuan dhe e kanë thyr dorën edhe komën. Nuk ka ibadet me shkuat në shpellë. Ajo është sikur se me shku vesh me paqa të shpelën. Sikur na me dal ka rrugova dhe me dal. Nuk është ibadet me shku në shpelën ku i ka ardhë Gjibrili a.s. pejgamberit a.s. Për ato ju në të e studiu këtë vendim që mësmi, a ka njerës që shkojnë dhe bojnë duha e lutën e a bojnë ibadet. Nuk ka i vend ibadetit aty. Nuk ka. Feja jonë nuk ka, nuk është fej e idhujtaris. Apo eshini, dhe më thonë, Allahu Dhul Gjelal e kalon këtë e kalon shpelën e këtune djelmoshave të pa njohur për ne e vetëm që mos me ardhë dikush edhe toni me shku dhe me i boj i badet asaj shpele, se kishin me shku me i boj i badet shpeles, kishin me shku me i boj i badet. Kështu vlazen ka ardhë deri të idhujtaria dhe deri të shirku. Kështu sot vorët edhe vendet që shëjntrohen prej ignorantave kanë ardhë derin këtë mesele. Për ato ne muslimanët e kemi të qartë këtë gjë, andaj islami jonë kërkon nga ne që ne t'jemi të kujdesshëm dhe të mos lejojmë në asnjë moment që t'i hapet dera direkt apo indirekt shirkut dhe idhujtaris, dhe islami krijon preventiva për me parandalu në çdo formë të mundshme shirkun që të manifestohet në çfarëdo lloj forme. Sikur Omeri që thash e ka prej atë pemën, që në hijen asaj peme janë besatu dhe ja kanë ja besën Allahut dhe pejgamberit, me i dalë në mbrojtje dinit islam dhe me e shpëtu Othmani radiallahu. Omeri ka thonë ta prejmë këtë pemë se vinë njerëzit tash e tu lojnë tesha për bereqete.
e Omeri u konë i diplomum në akademin e Muhammedit alayhis salatu wassalam. Kjo është sa i përket kësaj pjese për këtë natë.